Thashe themet në butën e showbizit janë të pashmangshme. Dhe këtë herë në vurbul po gjendet Bora Zemani. Nuk ka lidhje me ish të dashurin e saj Donaldin dhe historinë e tij me Beatrixën, por me diçka akoma më personale të moderatorës. Për të qenë hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin Biz. Pa pritur ka dal lajmi ku thuhet se Bora Zemani është shtatzën dhe të gjithë u habitën. Në Fokus këtë lajme ka vendosur një portal e pasta ishin të shumë ta portale që thanë se Bora Zemani është shtatzën. Mirë po burimet për ta kanë mësua se një gjë e tillë nuk është e vërtet dhe se një fëmi i dytë nuk është në planet e afërta të prezantuesës së njohur. Mediat menduan se çifti ndodhet në pritjen e ëmbël, por Bora reagoi sërish duke sqaruar se bëhet fjalë për kushërirën ose kushëririn e parë të djalit të saj, të cilin ose cilën ata do ta quajnë vëlla ose motër.